Ish-ministri i ekonomisë Ilir Meta ka reaguar sërish për videopërgjimin nga ambientet e ministrisë të cilën e drejtonte deri një ditë më parë, duke publikuar disa dokumente që sipas tij dëshmojnë të vërtetën e përgjimit. Meta paraqiti përpara mediave kërkesën që kompania i kishte dërguar ish-ministrit Prifti për të zgjidhur bllokimin e procedurave për tenderin në Hecin e Shushicës, dhe theksoi se këto dokumenta tregojnë më së miri se video ishte një montazh. Zoti ministër, u mbushën 3 vjet që kjo shoqëri është angazhuar për investon konform ligjit për ndërtimin me koncesion të heceve mbi lumin Gostim Shushicë Elbasan. Investimi dhe shpenzimet e kryera deri tani nga aksionerët e shoqërisë e kalojnë shifrën 700.000 euro. Ish-ministri i cili në bisedë bën sikur nuk di gjë që ky vendim ka ardhur dhe është protokolluar dhe kjo kërkesë ka bërë këtë shnim për sekretarin e përgjithshëm. Zoti Kraja, këta kanë fituar gjyqin të procedojmë për t'ja vazhduar. Dhe kjo është firma e shkurtuar që ai përdorte në shënimet të, që bënte në memo tila. Si pas kreu televizës socialiste për integrim, dërhyrja e ti të kishë ministri ekonomisë Prifti, ishte si pas ligjit, pasi kompania e kishte fituar të drejtat nga gjukata e apelit. Ndërsa përsa i përket gjukatës e lartë, Meta shprehur se me përmendjen e saj, Prifti vetëm sa e ka provokuar atë. Gjukata e lartë, për rastin konkret, nuk ka asnjë lidhje. Ky është i vendim i gjykatës së apelit të formës prerë për çështjen e procedurave, për vazhdimin e procedurave. Vendimi tjetër që bëhet fjalë është për gjykimin e çështjes në themel, nuk ka lidhje me këtë vendim dhe sipas këtij vendimi duhet të vazhdonin procedurat. Ish numri 2 i qeverisë ka shtuar mëtej se këto dokumenta provojnë qëndrimin e tij konform ligjit dhe montimin e videos për shantazhe. Sipas tij, të gjitha këto dokumenta do të shërbejnë që prokuroria të zbarë së shpejti montimin që është bërë videos, si dhe vërtetësinë e këtij përgjimi të shëmtuar.